vajza, bravo. Qëtësi, vajza, qëtësi. Si t'u a them unë juve se në fakt ka shumë me folur kjo histori, duke menduar se duke folur gjëra do zgjidhen, do përmirësohen, po që nga e vështirë në këtë vend. Duke menduar se teksa i flasim, po, krijohet një dialog. Edhe s'ka. Në fakt historia është e tillë, domethënë në zonjës i ndahet nga jeta i vdes bashorti. Dhe kishte një 4-5 muaj pa marrë pension. Domethënë, po themi, bashorti ka vdekur në 20 prill, ka vajtur 4 rregë dhe pensionin e prillit. Që nuk duhet atë rishtë të gjithin, ku duhem se në ky rregull i tjetër. Çka kemi në me zi mush me prym. Lodhe, po ç'a bone ç'a kërteve? Flasim për shifra astronomike të 40.000 lekë vjetra. Bravo. Ne presim nga ty të na bësh 100.000 4 orë kërcim. Ti vej se 5 sekonda, të mbosi sa urrejt ke veshit. Që minut? Do t'ullësh e në rregull? A do t'ullësh mi se mos... Ullu se bëna bit fikët në kom. Ullu. A je më mirë të shi, ha? Okej. Edhe ato zysha që thënë do pësohu akoma. Që do pësohu minut për bëna për i bit fikët? Le t'hajni që i bukë se për i mërë men. Majmë një që dhe ullët. Do të pështetësh. Dhe se gati, okej. Pra po thoja, këto para që mori tepër, janë mbajtur nga shërbimet e funeralit që i pagu bashkia, po komuna, që tjetër. Mi po kishte edhe ca probleme tjera tani, mbajtën dhe pensionin zonjës. Ja blokuan kësaj komplet pensionin. Po, edhe kësaj. Normal. Sepse kishte prokur për bashortit, për nga që i blokuan atit, ja blokuan. Ku e di unë se, dhe më dhënë, vetëm Dominika Baraktari mund t'ja shpjegoj qartë e pasë, se unë e klikova 4 herë para dite për montaż, për ta kuptuar, për ta... Nuk fare, me thonë drejten. Ama ditë them që du të falenderoj këtë drejtoreshën e Institutit Sigurimeve Durrës, e cila ndërryu tha qketë se do e zgjidhim ne këtë punë, pa pasoja për zonjën e tjerë. Shqyrë zotit. Falenderojmë jashtë matë zonjë. Falenderit shumë. O, Perëndia, më qohet njësi administrative, këne qyqa none. Max e të merë gjitha ne, ku ka letra i shqiptarët me bohe? Pse e kam pas bona atë kohë që ishin me... Se s'ka pas këshu... 10 tetor, më bur, ka marrë dhe tetorin e plot. Baj, qega, Unë apitëm se si pasë ngrit patik sa i zonjës, a dhe pasë shkëra rrugë të shtetë. Po ti ke bërë një dëm shtetit, nuk pite më thëmë. Po për këto pensione që meren, Tiranë nuk e di sa, këtyre që kanë kahona që i kanë dek, bëshë në mere pensionet a bëjo. Apo në për lisat e zjedhe se janë plot. Pra dhe votojnë dhe... Bravo, me gjithë se janë në atë dynjo. Digjeni. Ju përshëndes nga Shëna Vlashi i Durrësit, do të shkojmë të takojmë zonjën Dhurata, e cila në muajin tetor të vitit 2025 humbi bashortin e saj, por që sot po penalizohet sepse ka tërhequr pensionin e zotërisë gjatë kohës që ai jetonte. Ka 2 muaj që nuk merr pensionin. Ka ndëruar jetë në datën 2 tetor 2025. Edhe u bos regjistrimi në datën 13. Unë vataj tërhoqja lekën në datën 10. Sa muaj tërhoqët? Unë tërhoqja 5 muaj. Tërhoqët dhe muajin e tetorit që kishte ndëruar jetë? Po, ndërova se duke ditur që neve i mirrim 16 me 16 çdo muaj, kishim vite, kishim 7-8 vjet që kështu i mirrim. Se nuk më shpenzimet funerale? Për shpenzimin e funerale vajti djali, bori së regjistrimin, kur vajti atje, mori vetëm 50.000 lekë dhe i kishte thënë djali, kaq më takojnë? Ty të takojnë më shumë, kështë thëmë, po ti i ke marrë lekët nga, a ke marrë një muaj pension? Po, kështë thëmë. E po ti kam bajtur andej, kështë thëmë, na i të takojnë, vetëm 50.000 lekë. Si mora ato troqja lekët e burrit dhe të mijat, erdha këtu, më pastaj më sollën nga përkura që kështë bërë burri, më sollën mua nëntorin, 10 orë në janari. Pensionin tuaj? Pensionin tim, jo të burrit, që kur bësh regjistrimi, këte unë nuk kam marrë lekë. Çfarë ndodhi në janar? Në janar, më solli lekët e janarit ajo mua, pastaj të shkurtit të marrë se nuk më solli. Dhe unë thash, pse nuk më sjell? Ai më tha që të më sjellish, ti ke marrë lekët e burrit tënd, që nuk të takojnë, e do më sjellish 1.100.000, ti marrësh me anë ligjore shtetërore, si tha ajo. Dhe pastaj tha, mund të pas shumë po do t'i marrë të tëra. Aty tha mund marrësh gjysma, mund marrësh qarikun, sa mund të marrësh nuk e di, tha. 2 muaj si po ja dilni, çfarë po bëni? Asgjë, si a di, të them më vjen zor. Më pëlqeu shumë duart orkidea e kësaj. Ishe bopis apo qarë? Se ku brava. Vazhdojmë. Kuptoni që ka bërë zonja apo jo? I kanë dhënë 20 ditë. Më tepër, asaj ishe 15 ditë. Pa kote, ma një gjo 14. Jo, për të falë shteti a zhua plak që thuni. Të marin gjak në vetull. Pensionin e kësaj, jo. E pare punës nuk ju ka arë me pistolet, me shallën. Mi jem një pension.
Vetë ja keni dhomë, ja keni dhomë, nese. Jam bajten kjo shpenzimet e funeralit, e shpenzimet mortore që bëhet atje, jam bajten ato, këtë diun lekë, sa ishin 50.000 lekë, këtë diun se, ore se, a keni qarë sa ishin pension, I zonjës në të rast, ishte 86.000 lekë ishte. I bashortit, e shkreta, nuk ka fare e shkreta, 86.000 lekë në këtë vënd, jeton si pasha. E shkreta mu të thush në Itali, që të bosh në Itali me 86 euro, për këdua, 86.000 lekë, kef për udhtime, për pushime, për të ngrëne, për të pire, për ilaçe, sa të dushke. Ma di edhe të shkosh bësh dhe seanca kështu balte, masazhe këto, spa, që quhen këto? Spa. Spa, e këto. Spa. Zot në falë, se s'pëqem balta, ty me qarë bënë. Kjo gjëra që mund të bënë. Ndigjeni vazhdimin. Zonja Dhurata dhe bashorti i saj kanë tërhequr pensionin pranë pikës postare të Rashbullit këtu në Durrës. Zonja Dhurata ka tërhequr pensionin e muajit tetor 2025 në një kohë kur bashorti i saj kishte ndruar jetë. Në fakt, kjo mas pensioni i tërhequr në mënyrë të padrejtë është mbajtur tek shpenzimet funerale pasi është bërë regjistrimi I këtij shtetasi. Mendohet që situata ka qenë në rregull, por jo. Në shkurt dhe mars 2026 pensioni I zonjës u pezullua. Në momentin që ne interesojmë pranë kësaj pike postare, na mohohet ky problem. Pse është bllokuar pensioni Dhuratës? Nuk është bllokuar pensioni, s'ka pensionista për ta marrë. Tani Dhurata, ne ju tham të vini pranë postës sepse në interesimin që ne bëm të bindur nuk ju kanë bllokuar asnjë lloj pensioni, madje ju keni kërkuar që mos t'ju shkoj pensioni në banesë, pra mos ta merrni pensionin në banesë, po të vini ta tërhiqni në muajin prill këtu. Është e vërtet kjo? Jo. Këto janë të tëra gënjeshtra. Unë sa solla një djalë për Greqi, 29 vjet. Gjenaze. Sot edhe burrin gjenaze. Unë kam milioniere. Pse më sillni për çaj? Kam thënë që ti shpik tek sigurimet për këtë gjë, në thjesht një shpjegim që kisha dhënë, nuk I thash gjë zonjës që duhet ta japim pensionin. A është sqaruar posta në lidhje me këtë? O sqarua. Tani zonjës Kur është sqaruar? Sot? Sot? u sqarua nëna. U Sot. sqarua. Faleminderit juve. Tani. Posta do ja çoj në banesë zonjës nga muaji prill e në vazhdim. Të faleminderit shumë. Bllokimin e pensionit të zonjës Dhurata e ka bërë pika postare e Rashbullit, pasi ka konstatuar gabimin e bërë nga kjo zyrë, përsa I përket dhënies së pensionit të bashortit të ndjer të zonjës Dhurata. Procedura e marrjes së pensionit kur pensionisti ndron jetë është tjetër. Ne u vëmë në kontakt me Institutin e Sigurimit Shoqëror Drejtorinë Rajonale të Durrësit, ku na shpjeguan që në këto raste duhet të depozitohet çelja e trashëgimisë nga familjarët e më pas të merren muajt e pensionit për pensionistin në kohën që ai ka qenë gjallë. Një gjë e tillë nuk ka ndodhur, por në këtë rast duke qenë se zonja Dhurata nuk ka marrë asnjë qindark më shumë se çka I takon, por kemi probleme përsa I përket dokumenteve që duhet të ishin dorëzuar, ne kemi marrë një premtim nga Drejtoria Rajonale e Sigurimit Shoqëror të Durrësit që do të marrë përsipër sistemimin e kësaj situate pa penalizuar zonjën Dhurata dhe familjen e saj. Edhe një falenderoj këtë drejtoreshën e ras që ka me emrin për momentin me thonë drejtën, po di që dëgjova që me kështu tha Domenika, me ndërhyrjen e drejtoreshës Instituti Sigurimit në Durrës do zgjidhen këtë çështje. Edhe të falenderoj shumë zonjë, edhe Do merret me çështjen e dokumentave. patjetër që të mos ketë konsekuenca kujtun. Se kuptoj që konsekuenca mund të ketë në rast. Ndodher. Penalizohet, pra I bllokohet pensioni, ka 2 muaj për pension. Në gjova si tha shkreta, po si ja ke bë tha Domenika për tongër për ti. Mos më pyet tha se këto kujtojnë se njerëzit I kanë pal në shtëpi edhe Zoti na I rujt komshit se për shtetin e? kishin vdek. Amoni më. Pa amoni më shkreta që me një hall, me një mal problemesh me bashortin e me djalin. Duhet kishim ik, jo ikim. Duhet kisha ik 91-shin, 92-shin, 97-ën, 2002-shin, 2013-ën. Duhet kisha ik e? Ti ke leje, ti për shkurt dush. Po. Po kërcimin e parë. Edhe ik. Më mirë vonë se kur. Pasi, ja. Pra, se shumë meraklesh kështu. Hajde. Shpejto. Bravo, mi goca, bravo. E keni qasat. Keni një statur, një qëndrim, nuk e dish. Më dhënë kjo duke se siguri po bjetë fikët për bukë. Ajo tjetra dish për I çokoladë, ha? Doj çokolati. Ca të. E dini çfarë doni ju të dyja? Që ju e keni mangët? Drurin. Po drurin shumë me thu për thane. Edhe familjeve përkatse I bëj thirrje dashamirëse. Se si bërzolla, sa më shumë t'i rash, aq më të mira bëhen. Thriti. Lonza. Onza.
067 220 88 88. Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.